Ju veprova ju thruasin edhe si Adem Jashari i Malishjeve. Si është ndjenja që ju vet ju krahasoj me një figurë kaq të madhe që e një Kosova dhe e një gjithë bota? Ndoshta i përngjoj unë pak, po drejt për drejti për Adem Jasharin kërkush nuk mundet me konë Adem Jashar. Adem Jashari ka qenë një. Unë e mui me thonë në ta njerës të suin gjithka, po drejt për se drejti, unë vetëm ndihem krenar që kam qenë ushtari ushtrisë të imtarët Kosovës e kom pasën komandant të Adem Jasharin. Edhe jam shumë krenar për Adem Jasharin edhe Adem Jashar në Kosovë. Ndo shta do të linë ndëherë, a njerë për njerë nuk ka. E unë mui, ata nuk mui mi thonë kërkuj që më sëmë quj, ade, se unë kam qef me konë si Adem Jashari, por është shtirë me qenë si Adem Jashari. A mba, që sa ku e mba një mjekrën edhe këtë figurën që juve ju në gjanë si Adem Jashari? Gjatë luftës se këm pas mjekrën e matë madhe, këm pas mjekrën e madhe, unë shta ja kolona u që kësë, kur Evronungzi që kemi qenë në rrimin e mërë Krasnicit në Saradhuk, unë e këm pas një mjekrët madhe edhe gjatë luftës, edhe atëherë qashtu më kanë qujtë që jo vetëm sëtë, mirë po të thamë se për Adem Jasharin këtë përmendet, Adem Jasharin në qovë se je ullë duhet të ngritësh në komë. Se Adem Jashari ka qenë një figurë shumë e madhe. A keni ndonjë kujtim që doni me nda qatë kohës, a keni luftu bashkë? Po të samë kështu, adi, ka individ, ka njës që i thujnë edhe për Adem Jasharit, po për Adem Jasharit nuk është askush. Kretë jemë mas Adem Jasharit. Pse keni zgjedhë në këtë formë, dhe veshës me ardhe me votu, dhe a veni gjdoj herë me votu me tirqi, me veshët kombëtare shqiptare? Po pas luftës, unë e pëgjisin e barë dhe mbaj regullisht. Se plisi bardhë është një simbol i shqiptarëve, edhe duhet me mbajtë. Edhe ti që ti kam prejnë se jënë tesh komtare, e si shqiptarë duhet me dalu njeri vetën pak, edhe ju kretë me shugën bashkë qashtu, edhe, sot pak shem e plisa, ha? Pak shem e plisa, kretë janë bon pa plisa, po plisi bardhë nuk mbahet gjithmonë, po sidë mos kur është, su kur sot që nërë dita e votimit, duhet me vesh teshat komtare dhe plisin e bardhë, edhe me ardhë me votu këtu. Pak më dalu, ha? A është ma mirë? Dhe është natësi që ju shofim këtë parë. Edhe për pjesë të lamurit, unë e gjithë mojnë vishëm këtu edhe dalë, e pi një kafe me familje, edhe në për krejtë Kosovën shtu. Ju pyta edhe njëherë dhe do t'ju pysë edhe njëherë sepse nuk duhet t'ju liroj pa më përgjigjë. A keni do një kujtim ose do një shprejë të Adem Jasharit gjatë kohës ati ke qenë kra me ta? Une me Adem Jasharin për herë të fundit kom nejtë në Skenderaj me një qajtore. Kemi nejtë ka qenë edhe Mehmet Meha, kushëriri i pari i Tajrë Mehës. Edhe kemi nejtë aty edhe une kisha atëherë një armë edhe për i thamë qështu qështu edhe për në drenica dhe kur ka nevojt dishka, vetëm mësirë. Mirë po shka më tha, Adem Jashari më tha shkon në Malishev edhe pundoh në Malishev se shpejti keme përshni krejt trejtorin e Kosovës u qëkëja edhe ashtu edhe ndodhi, po ju pas ramis Adem Jasharit na qytu në Malishev nuk kemi mujt me registruen u shtarë sa njeri ka ardhën për të registruar. Pas ramis Adem Jasharit. E Adem Jashari, tash me fullin për Adem Jasharin duhet ku. Duhet ku, shumë ku duhet. Edhe përbes nuk ka Adem Jashar, njëherë për njëherë nuk ka. Sotri Matriku, një falendroj shumë për kone dhe për të detaje që i ndatë për njëve. Mas pori e përshëndes familjen, familjen Jashari, i përshëndes gjithë drenicën se kam respekt. Edhe kam respekt edhe për familjen e Adem Jasharit që Adem Jashari ka qenë komandant i unë. Shumë faleminderit.